Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit publik të Kosovës, televizionit publik shqiptar dhe përshëndetje për gjithë ju nga diaspora që po ndiqni emisionin Udhve. Dhuna seksuale përjetuar nga një viktimë e mitur është njëra nga traumat më të rënda, sidomos kur në moshën 15 vjeçare li një fëmijë si fryti i dhunimit. Por edhe më e rëndë bëhet fakti kur ke frikë ta raportosh. Në hulumtimin e gazetares Kaltrina Rexhepi do të paraqitet rrëfimi ekskluziv i një të miture e cila fillimisht ka deklaruar se në moshën 14 vjeçare u dhunua nga dy vëllezrit e saj më të rritur. Por në intervistë ajo thot se nuk ishin vëllezrit ata që e dhunuan, por një person krejt tjetër për të cilin gjykata as nuk zhvilloi hetime. Vëllezrit e akuzuar nga viktima në fillim të rastit u dënuan me 26 vite burgim. Në shkoj të kun, në ka qenë që ka pije, o po në gjollit të izusina. Ka ndur grosu, në ka mënu. Në një fshat shumë të thellë në regionin e Mitrovicës jeton të një familje 5 antarëshe. Prindrit, dy vëllezrit dhe një motër e moshës 14 vjeçare. Kjo familje jeton të në kushte mjaft të rënda ekonomike. Shtëpia e tyre ishte larg, shumë larg kontaktit me personat e tjerë. Për të shkuar në shtëpinë e tyre, duhet të ecësh rreth 2 kilometra në këmbë. Në këtë vend, dyshohet se një vit më parë, vajza e mitur u dhunua nga vëllezrit e saj, të dy të moshës së rritur. Kështu kishte deklaruar viktima për herë të parë në policinë e Kosovës. E mitura gjatë dhunimit kishte mbetur edhe 7 zënë, nga një person i rritur si që pretendon ajo, e që nuk është as njërin nga vëllezrit e saj. Por për të, ajo thotë se s'ka pasur guxim të deklaroj, sepse ka qenë e kërcënuar. Po ashtu, ajo është ndjerë e rrezikuar edhe nga vëllezrit e saj, për shkak të shtatzanisë. Kjo viktim tani ka 15 vjet. Ajo thotë se gjatë njërës nga seancat gjyqësore, kishte deklaruar se ishte një person tjetër që kishte dhunuar. Për një fakt të tillë, e kishte njoftuar edhe prokurorin e rastit. I kom pot 14 vjetë veqare, i më dorë me shuqen e kom pi një kafe, shuqat që atë momentin u largu, e shkoj të kon, më ka qenë që ka pije, o kon gjolli të izusina, ka ndu dhrosu, më ka vënu, edhe më kërsnaj tha, ti vroj fëso familjen, ose vlozët, ose ne i kanë, ti vroj të skuto me më qitë mund policie, dita natë më ki para shpis te, tonët, ku ti ishë ti jam edhe unë, më ka thonë të sudën, më më qitë kërkon. Edhe nuk u këndup me qitë, e ku më qitë vlozët e mi. E pëse i ke qitë vlazën të tu? E isha stres shtatë zanis, e kërsinim shtatë zanis. Kem bejt shtatë zanë, ku të ka dhënua i gjari? Po, edhe isha stres shtatë zanis, edhe i qita vlazën e mi. Edhe i ku më thonë herën e fundit, më ka lidh me ka në. Ose më kanë në rria sene, edhe i nashkum, edhe atje ku i thëmi marrë do shpërtiri zathmis, e mi që nuk më kanë gjenë trup, ose të kanë u pëtë, ose në hajsensu më kanë gjenë, o më kanë shumë në spital, edhe më ka thonë, kom fulle dhe me psikologun tem, kom pëse du, gjdo dhe të më ka thonë se ki nevojte për psikolog. Mos me bo, kërkosh presion ose najsan ose kur gjo eq, ki nevoj ish për psikologin tanë. Në kom pëse du me psikologin tanë, kom të gu që shukon gjarja krejt, unë ka thonë pëse ti i ka akuzu vlazin e tu për i kërcënimit tina. I tanë unë kërcënaj, tanë i akuzu vlazit e mi. O to që me të regu kush ka qenë për nime, edhe i ke akuzu vlazin? Po,
Kom desh me kalzu ku shukon peri me. Edhe s'kom desh me kalzu për vlaznin e mi. A t'ka kërcnua i djali, mas si ka ndohë, mas t'i kem bejt qëta zonë, a vesh atëherë kur, mas pari herë kur t'ka taku, që dhe t'ka dhunu? Ish irën e parë edhe isha momi shkoj të migja, më nëretë, ma leo më duke të në telefonin, isha të, isha me shuqe, andë më pëthiri, edhe më tha, une jam para shpis tonë, am këshirë polici ose në ajsan, i thosh, nuk më kom qitë, i thosh, qysh më këthonë të, i thosh, me jako du lasin e mi, i thosh, jako zua. Edhe tha, tani tha mirë e në olje, tani ajo shuqe tha, tha të lype dërsin tonë, tha për vlozit e tu, tha, ose mi ljeru, tha, ose, tha, najsen, tha, nuk u zonë, tha, me thanon kredje, tha, me të prejkë. Edhe jo shu që jem, tha, krejta, ku që jam unë e jem, tha, edhe ti, edhe se u vë bëndë shmetore pe i meje. O konë edhe në gjëq, ka pësidu me mu, ka full drejt, që shukon ajo raste, që shukon krej, i ka thonë, e ka qitë, E ka qitë një 12 natës e ka qitë edhe ka thonë u ikë pishpi se s'ka ndi familjarë dhe ku jena, tek jena edhe tha, vlasnija tha, ajo shqoqa tha, ku s'ka di ku s'jena, tek jena ka thonë edhe tha, atë moment tha, tha kom tha, pak tha si trëla tha konë edhe nuk dike që pëthet Tha o konë të e le, tha, pej meja jo shuqja, tha, ka tërgu, tha, që shukon në rast të isojna, kush është boba i thmis, kush është i vërteti i thmis, ka thonë, vesh, maske mumi, tha, pej minimu, tha, vlasnis. Kori, kë akuzdu vlasnit e tu, që ke menu që po banë? E, i kom akuzdu vlasnin i mi, e kom thonë, më ka në reja, më ka lidh me kanepe, më ka në reja, se në loj malë, Në më qenë shkullë, tani e rrej, i të isha dë fjallë. Ku shkuva në gjëqë, i rosh pëshmoni se ja kozuva krejtë. Tha pse, tha, ma boni aj përkururi pak në peskiti, tha pse ke dhonë, tha, te kështën gjëqë ose në ajë sen. I kom thonë, e kom po pështrejqët shtatë zanisë, se tri edhe i kom thonë njëtë atë fjallë. Për minimu vlasnive të mi, i kom ma shumë, i kom në mu vlahet. Minimu për me ljubë dërëci, për me akuzu, për me ljubë atë person kësh është. Unë ka thonë edhe për kërëre, e këna ljubë, po se këna gjithë. A i kom i ditë ka shumë. A i kom të regu të prokurorit sakt kësh është a gjare? I kom të regu edhe sakt, tha, karajfin e tinon e karajfi tinon nuk kisha. Fotografin? Po, nuk isha në të kërë. Me thonë, se këm, aj, ma lëpke. Ose tha, ose me po tha Instagramin, ose tha Facebookin e tina, tha më posë Facebookin e tina, tha e gjojna. Tha, kena me ta gjithë, po nuk e gjithë, e. Ti po thua i gjalli, është gjalli i tezës, shoqës tonë, që këni dalë atë nata, po? Po. A i ke të regu prokurorisë për këta? I kom të regu, a. I kom tërgu edhe për shuqen e teme së gjalli të izë të sojna. Êshtë, aje, orë të ka jep të kelerot për vlon e vogël, më ka thonë që e kom pa të vënu, tha, nullëve. Po ne a ulla poshtë, i thash, nuk e pranoj, i thash, kjo se është, i thash, nullëve, se kom pa, i thash. Për vlonë temë, i thash edhe ti ki vlonë, thash, ki vlonë, ki tëna, i thash, po vlonë, nuk ta bënë, i thash këto. Kom nejtë 1000 euro, kom flejtë në dhume to, po nuk kom kam prikë. I thash, po, i thash, që nuk, i thash, nuk po këzoj, i thash, me qitë njërin. Sa po këpëtan? Njërin, i thash... E gjallit rëgu prokurorisë që është gjallit tezës, shoqës të anë? I kom tërgu edhe për kërëris,
Edhe emrin ja kom tërgu edhe be emrin, po ata po lypin Karajfi, po Karajfi nuk e kam tina. Nësë për mund me gjithë, për te e një me po atjolin? Unë e një, për me po, ftyre një, kështët. Edhe... Sa vjet i ka atjolin? I ka pas 18 vjet. Por kjo deklarat nuk ishte marrë parasysh. Një person të tretë nuk është hetuar. Një gjë të tillë e kanë konfirmuar nga prokuroria themelore në Mitrovicë përmes një emaili, duke mos dhënë asnjë informatë më shumë. Rasti është hetuar pastaj është ngritur akt akuz ndaj dy personave të pandehur për shkak të veprës penale, marrëdhënie seksuale brenda familjes nga neni 236, paragrafi 6, lidhur me paragrafin 3 të KPRK-s. Nga gjykata është vendosur lidhur me akt akuzën. Për këtë rast në muajin shtator, gjykata themelore në Mitrovicë, departamenti për të mitur, i ka shpallur fajtor të dy vëllezrit, duke i dënuar me nga 13 vite burgim secilin nga ta. Për këtë temë ne kemi kontaktuar edhe gjykatën themelore, por ata nuk kanë pranuar të prononcohen as përmes emailit e as para kamerave. Por avokati i njërit nga vëllezrit thot se ata si mbrojtje do të deponojnë ankesë në lidhje me këtë rast në gjykatë, kurse avokatët e tjerë të angazhuar nga shteti për këtë rast, Sabit Rama dhe Osman Haliti, as nuk kanë planuar të flasin, duke quajtur një rast të brendshëm familjar, ku mediat dhe publiku nuk duhet të kenë qasje. Ata as nuk e shohin të arsyeshme që të ushtrojnë ankesë për dënimin e shqiptuar, ose rrjedhën e gjykimit. Pas seancave të cilat janë zhvillu, në gjykatën e shkallës së parë, është arrit një verdikt meritor i gjykatës së shkallës së parë, në bazë të së cilës janë shpall fajtor duke u dënu me 13 vite burgim, se cili nga të akuzuarit. Natyrisht, ndaj një verdiktit të tillë, mbrojtja do të deponoj ankesë në gjykatën e shkallës së dytë, gjykatën e apelit në Prishtinë, në bazë të së cilës do të kërkojmë edhe rizykimin e rastit të tillë. Është e rëndësishme të potencohet se Prokuroria Themelore, si organi akuzës, ka zhvillu punë intenzive në drejtim të ndjekjes së autorëve të kësaj vepre penale. Dhe falë provave të cilat kanë arrit me u siguru nga organi akuzës, kemi arrit deri të një epilog i tillë, i cili pa tjetër se për mbrojtje nuk është i kënaqshëm dhe mbrojtja do t'i deponoja ankesat e veta në gjykatën e shkallës së dytë. Pasi që ta pranojmë vendimin, sepse ende nuk është përpilu verdikti me shkrim nga ana e gjykatës, pasi ta pranojmë atë, do t'i shqyrtojmë edhe shkeljet eventuale ligjore të cilat mund të jenë në këtë rast dhe varësisht tyre do ta deponojmë apelimin tonë në gjykatën e shkallës së dytë. Në këtë proces të dhunimit, ku si pasoj lindi një fëmijë nga një nën fëmijë, nuk u trajtua as atësia e bebës së viktimës. E mitura gjatë seancave gjyqësore, thot se ka kërkuar të bëhet ADN-ja e fëmijës së saj. Një kërkesë të tillë, ajo thot se ja ka parashtruar prokurorit për të mitur Shpëtim Peci, i cili ishte i angazhuar në këtë rast. E kom pos një shoqete me shumë e mirë kona e dhe jo, i kom tërgu, thash, jo me të thash 7 zonë, po s'ku të këzoj e së familjarë mi ka zu, thash, asë në nësë, thash, asë kërkune, thash, orla jo shëqe me mu, e ka këqyrë, e ka po thmi në të razë zose o dollë, jena dollë me atë mjekin, kena pëse duhe. Më ka thonë ajë mjekin, kush është e te kështë, i kom thonë, është vlonë, ka vonu, ku kom omi në spital, i kom kalëzu. Ka thonë, pëse i këtë, o duhet mi kalëzu të këtërë, se jam të zënja mi, ajë nuk u zëjke me kalëzu, kush është boba thmis, as kush është heq, boba e thmis te, ku kanë thonë. E shko ka ku tani o me asho që me më po e thas ku dulla për spitalin që unë që e mora, po s'kom nejt, një natë, për me thonë nejta, edhe i rdha shpe.
qatë nate. Unë vetë ke edhe momi edhe bobi, ka thonë, kush është ai se... Kush është ai, ka thonë, jenë vetë vlasnia mi. Ka thonë, jenë. Vlazit të mi. Kështë frika për çka të ishe për vlo? Pse insistoj që shemë vlazit? Pi frike, kisha dhe pisti qëta të njës, thësha është vlo jenë. Prokuroria, këta tjirë, a i kanë bo analiza dhe fëmis, a do nënë? Nuk ja kanë bo, se ja kanë nuk frezika poshtë. Nuk e kanë bo atë nënë, a s'kanë po. Kërkuti, s'kanë thanë kur gjo? Jo, su më ka thanë kur gjo. Ne kemi kërkuar nga prokuroria themelore që të kemi informata në lidhje me këtë rast, por me muajt e tërë, ata nuk janë përgjigjur, duke u thirrë se është rast shumë i ndjeshëm. Edhe pse rast shumë i ndjeshëm, sot do kemi një fëmijë për të cilën nuk dihet se kush është babai biologjik, e që prokuroria nuk e ka kryer njërën nga provat kryesore, atë ADN-s. Shumë shqetësuese dhe të dyshimt, e shë edhe Ehat Miftaraj nga Instituti Kosovës për Drejtësi mos trajtimin e vërtetësisë e aftësisë biologjike të fëmijës nga ana e prokurorisë. A i thotë se vetëm në këtë mënyrë, një rast i tillë nuk do të nxisë dyshime për veprën penale, marrëdhënie seksuale brenda familjes, e që është njërë prej rasteve më të ndjeshme. Me vetë faktin që atë procesit gjyqësor janë ngritur dyshime se dy vëllezërit mund të mos jenë kryesit e kësaj vepre penale, atëherë edhe në bazë të kodit procedurës penale, edhe në bazë të ligjeve tjera, është obligim radhë pari prokurorit të shtetit që ta sqarojë këtë çështje, që në kuptojnë që të bëhet ADN-ja e fëmijës në mënyrë që pastaj të shikohet se nëse kjo ADN përputhet edhe me këtë rast, më thonë vëllezërit e nanës së fëmijës, apo mund të jetë i përfshirë një person krejt i tretë. Po ashtu në bazë të kodit procedurës penale, gjyqtari apo trupi gjykues e kanë për obligim të çata administrimit të procesit gjyqësor të sigurohen që të drejtat e viktimës, në këtë rast mund themi edhe të vetë fëmijës, i cili mund të konsiderohet si viktimë, të respektohen dhe të mbrohen gjatë procesit gjyqësor. Në Kosovë ka edhe mundësi tjera, siç është mbrojtësi i viktimave, i cili në bazë të ligjit i ka për obligim që të sigurohet që të drejtat e viktimës së krimit të respektojnë procesin gjyqësor, të ngrejë zërin dhe të paraqesë edhe kërkesa në gjykatë. Dhe nëse të gjithë këto mekanizma në fëmyre kanë dështuar dhe nuk i kanë përmbushur obligimet e tyre, atër sigurisht që kjo është mjaftë shqetësuese, me vetë faktën se po flasën për një viktimit cila është e mitur, po flasën për një fëmi të mitur, të më thonë që tani është beba e saj, dhe kur shteti dështon në këto raste, atëherë fatkeqësisht, si të themi, po lejojnë mundësitë që këto raste të ndodhen, të përhapen ose të vazhdohen, po që të mos marrin përgjigjen e merituar. Mungesën e dëshmive forenzike e shëshqetësuese edhe Ariana Qosaj nga Rrjeti i Grave të Kosovës. Ajo thotë se një gjë e tillë të bën që të hedhësh dyshime në gjithë procesin e këtij rasti. Si pasaj, në historinë e dënimeve, ka pas raste edhe të ndërmjetësimit mes paljeve, e që ky rast shton dyshime për një gjë të tillë. Po besoj që kjo mbyllja ka shku për shkak procedurave që i parashë, dhe tham, kodi i drejtësisë është pak ma i ndjeshëm këtë aspekt, po prap besoj që ndoshta kjo mande e kryon atë ambientin ku na nuk mundem me qenë direkt involvume dhe me ditë që ka ndodhë. Mirë po, është avantajji që pas këtë pas mundësi me bashkëbisedu me viktimën edhe me marë këtë verzion, që besoj është mjaft i rëndësishëm, mund tjetë rast shumë i komplikum, shumë kompleks. Ne e dim që shpesher ndodhë në Kosovë dhe familjarë janë të përzim në rast edhe ndërmjetësimit për prostitucion apo edhe për trafikim. Gjithë shka mund tjetë do të të bazamentje dhe rrethanat. Naturisht dëshmit forenzike janë kryesore në të rast edhe po më vjene qudiqme se si nuk është ndërmarë do të të mëtutje një hetim, do të të kërkesa për ADN ose analizat mëtutjeshme që të
vërtetohet më të vërtet, a është ky fëmijë rezultati I atij dhunimit të pretenduar nga prokuroria që tani që ka edhe dënu personat në fjalë, do të thotë si rasti I incestit. Mirë po, këto hetime gjysmake edhe një farë mënyre prekja e gjanave vetëm në mënyrë si përfaqësore, duke mos hy në ato pista që I jep vetë viktima, mu më duket shumë e çuditshme edhe vetëm mundem me paragjyku se çka ka mujtë me qenë, do të thotë qëllimi. Fëmia për të cilin nuk dihet atësia e tij, viktima është detyruar ta braktisë. Siç thot ajo, në mungesë të kushteve dhe përkrahjes për të arritur atë. Viktima, fëmijën e saj, e ka parë vetëm një herë. Ku ka thonë vllai, unë tha, vllai ma, hem më pa në spitalin së këtë gjithë, dhe fillë tha, fëmija tha nuk kum, fëmija tha nuk I kum pa, tha fëmijën tanë. I thash tina, bo, Tina, lojt vogël, thash, e pedi, thash, kush është, dhe thash, po, nuk po kodzoj me qitë njerën. E, ty e ke lindë fëmina, po? Po. Ku është beba? E kom lanë në spitala atje, në skelegji të mive, lasht. Pse praktisa? E, s'kesha kushe për me rritë. Dhe, ku si ke kushe, sa ke pa, nuk më nasë e rritë, as më ne më nasë, as më jetë, kur gjahë e që, o du me lanë atje. Ndërq, e kjo pa, bebën? E kom pa një herë ku kom din, edhe para me do për ispitalet që jëmë shku, e kom pa fëmin. Po fëmin, e kom pa fëmin, qatë na u të para me do, edhe shkuva, nuk e kom pa ma për qasoj dite, kësha po dhe dhe dëshirë edhe jenë me po, edhe krek, po, ma tjetë është qka, nuk do me po, ku ka thonë, nuk do me po I vlodhin e tanë keqë, për kur gjo heqë. Një vajzë e mitur, vetëm 15 vjeqe, e cilë është dhënuar dhe ka lindur një fëmijë e cilin është detyruar ta praktisë në spital, nuk është trajtuar për gjendjen e saj në aspektin e shëndetit mendor. Ajo është kthyer të jetoj brenda 24 orëve të raportimit në shtëpinë e saj. Duke rrezikuar jetën dhe gjendjen e saj emocionale, përderisa vëllezërit I kishte të burgosur. Një gjë të tillë e konfirmojnë edhe në qendrën për punë sociale në Vushtrri. Po, ne fillimisht si qendër për punë sociale, jemi njoftuar për rastin në fjalë nga drejtoria e time rajonale në Mitrovicë, ku pastaj së bashku ne me policinë me policinë rajonale kemi dërguar dhe thot viktime për ekzaminim të më të tjeshëm në qendrën klinike universitare dhe thot në klinikën e ginekologjisë dhe pas ekzaminimet së bashku me policinë e kemi dërguar dhe thot në Strejmore ku në Strejmore viktima ka qëndruar një dit ose dy në që se nuk gaboj dhe pas qëndrimit një ditorë jemi njëftuar nga stafi I Strejmorës që ajo në mënyrë vëllnetare dëshërën që të largohet nga Strejmora dhe të kthehet tek familja e saj. Dhe ne pas njëftimit, ne se zyrtarë qenë punë sociale, kemi shkuar në Strejmore, kemi bisuar dërthët me stafin e Strejmorës dhe me viktimen dhe pas deklaratës që e kemi marrë dërthët nga viktima, dhe thëtë ne kemi dërzuar të kë familje soj. A nuk është dashë kjo viktim të dërgohat në qandrën që është trajtuse për viktimet të dhunës seksuale që janë përkëmitur dhe jo në Strejmorë në viktimet të dhunës në familje përse që janë dy sferat të ndryshme dhe trajtimi të allonë gjithashto? Po, realisht ne kemi dërguar dhe thëtë në Strejmorë ma tafërt dhe thëtë që gjindet dhe thëtë një distancë prej 10 kilometra, ashtu që kemi dosë në Strejmore, në Mitrovicë. Do të thëtë, këtu e kemi pasër mundësit realisht si qendër. A ka pas në një rrezik që viktime për resa kemi bëjmë në dhënim brenda familjes, të kthehet familje, apo të ndikohet deklarata saj në gjatë procesit gjyqësor, pasi që viktima është kthy prapë në familje dhe nuk është trajtuar në aspektin psiqik nga profesionistë fushës? Nuk e di, nuk mund
deklaron për atë gjë. Kjo është një lëshim i madh. Ne e dim që edhe procedurat standarde të veprimit janë begi specifike në këto raste. Po sa qështë kur kemi të bëjmë me fëmijë viktima, sepse kërkesa është më e madhe në këto raste, sa e di ky fëmijë është dërguar strehimore për dhunë familje, që është edhe një çasje gabueshme, me çka qenë viktime dhunimit të pretenduar dhe incestit, në fakt ajo duhet shkon në një strehimore të natyrës tjetër, e cila mirret me rastet e abuzimit fëmijëve dhe dhunimit seksual, ku trajtimi psikosocial dhe psikofizik i saj duhet me qeni veçantë, është një tjetër e punës. Nuk duhet përzihen këto viktima, do të thot me viktimat e dhunës familje. Po sa që shkur në krejt këta komplikohet çështja që është edhe fëmi, do të thot që shumë letë mund kur të kthehet në familje ku një familje, antari familjes po akuzohet që tjetë kryes i vepës penale të incestit, mundë me paramenu që ka mujnë me qenë pretendimet, po dhe presionet që ushtron ndaj viktimat ose ndryshimi rrethanave të rastit. Do të sa po shirë nga ajo që i kemi me procedura standarde të veprimit, janë shime evidente që kanë mujtë pastaj të ndikojnë edhe në pjesën e përfundimit të rastit, edhe si është përfundur rastit. Ehat Miftaraj thot se është dashur që t'i ofrohet ndihmë dhe garancë viktimës që të jetë e sigurt. Gjithashtu të trajtohet në aspektin psikologjik të saj, pas një traume të madhe në të cilën ajo ka qenë duke kaluar. Gjithashtu ai thot se është dashur që viktimës t'i sigurohet edhe kujdesi ndaj fëmijës, në rast se ajo do të donte të arriste atë. Këto raste do të bëhet qoftë një analizë gjithë përfshirëse, duhet që të kontaktohen organet përgjegjëse, si që janë psikiatri, psikologu, punëtorët e qendrës sociale, për të vlerësuar rrezikshmërinë në radhë të parë në këtë rast për të miturin, nëse njëta mund tjetë e rrezikuar tani në këtë rast edhe të prindrit e saj, nëse potencialisht mundën që vëllezërit nesër të lirohen ka baraburgimi dhe të vinë të jetojnë në të njëjtën shtëpi, gjithmonë po supozojmë se të njëjtit janë fajtorë, në mënyrë që thjesht të parandalohen rastet kur viktima, një familje të viktimizohet për herë të dytë. Pjesa më e vështirë dhe më e paqartë është fakti që në një proces gjyqësor ku e njëjta deklaron se është dhunuar nga vëllezërit, pasaj që të procesit ngritën dyshime se ka mundur të jetë dhunuar nga dikush tjetër dhe mund të ketë qoftë kërcënime, qoftë shantazhe, qoftë format tjera që ndryshojnë deklaratën, unë besoj kjo është pjesa më e vështirë dhe pjesa e cila do të duhej të i përgjigje nga autoritetet kompetente, ku përfshihet padyshim tani më do të duhet të përfshihet zyra kërkuar të shtetit. Kërkesa të shumta për të pasë qasje në dosjen e kësaj lënde, duke i asiguruar dhe mbrojtur konfidencialitetin viktimës dhe të gjitha paljeve të përfshira në të, në janë mohuar nga ana prokurorisë dhe gjykatës në Mitrovicë. Gjithashtu, prokuroria nuk ka dhënë leje për më shumë se 2 muaj që për këtë rast të intervistohet edhe mbrojtësi i viktimave, i cili e përfaqëson në çdo seancë viktimën. Raste të tilla të mbyllura plotësisht për publikun mund të mos zbulohen kurrë si pjesë procedurale që nuk trajtohen nga ky sistem i drejtësisë. Dy vëllezërit janë fajtor dhe vazhdojnë të avuajnë dënimin deri në momentin që nuk vërtetohet e kundërta nga ana e gjykatës. Vendimi i gjykatës themelore në Mitrovicë është vendimi plot fuqishëm deri në momentin që prokuroria ose personat juridik të angazhuar në këtë rast nuk ushtrojnë ankesë në shkallën e dytë. Por një qartësim për familjen e viktimës të cilët tash i kanë edhe dy djemtë në burg është detyrim institucional që duhet të bëhet. Në anën tjetër, qendra për punë sociale do duhet që të merrej edhe pas procesit të gjykimit me trajtimin psikologjik dhe social të viktimës. Ndërsa fushatat vedisuese kundër dhunës në familje dhe abuzimit kemi parë shpesh në për media tona, por sa e kanë arritur efektin nëse ato shpeshtohen vetëm në ditët ndërkombëtare kundër dhunës në familje. Duke u nisur nga nevoja e përsëritjes sa më të shpesh të thirrjeve të ndalojë dhuna ndaj gruas, nga sonte shpesh do ta transmetojmë në emisionin Udhve kampanjen realizuar nga studentët e Fakultetit Filologjik Dega Gazetari me titull Ftyra jem s'është nderi yt.
Kjo kampanjë është realizuar në kuadër të lëndës marrëdhënie me publikun 2. Studentët që kanë mundësuar realizimin janë Gresa Nitaj, Suada Qoraj, Jehona Hyseni, Renesa Qori dhe Marigona Bajrami. Ta ndjekim bashkë. Një 34 vjeçare ka ndruar jetë sot në Brevojnë. Gjithasë djeles se bëhatë të sopi, gjithi vdekjen vetëm pak metra me largë, i shburë i saj lullë se në sopi. Një vjeçare në Prizren pikërisht nga bashkëshorti Bajrami. E ka lyp, zvron kërkosh pa faj. Një zori madhe ka shtia ta se për të lifar kurve, nuk shkon bërg njëri. Viktima ka faj se burri është burë e kreti arsjetohen. Këto janë disa prej komenteve seksiste që ne i shojmë duke i arsitu për dhënusit, vrasësit e abuzuesit. Gruja për dy pune ka fëshekur mbaj, për kur ni e me këtë premë, menësi patriarkati e rënjohë ndër vite, që simsim të pare të fundit e ka pas për grunë. Bile kjo menësi shtatë vraj ka vrave që vitin e kalun, që pos grua e hisit burit njeri kur se ka mendu. Ky sistem e ka kufizu në mendin e çdo gruaje, lirinë që mos mikzu të drejtat e njeriut. E përkundër rreziku që ato bartin, vetëm në 5 vitet e fundit, 7467 gra e kanë denoncu dhunën dhe dhunusin. Mendësia patriarkale, ly prej meje që une me mshin kojen, me dëru dhunën, e me jetu njëjtin kojnë me personin që shumë shpejt ka me vronë. Kjo shoqni kërkon primeje që pos trupit me sakrifiku edhe shpirtin e divorcin kur qysh mos me menu. Nuk është bërë me arsitimin që une me duru, se ka duru nona ja, gjyshja dhe kush do tjetër para meje, se dy kështë ftyr shpis teme, besi mu. Hisa e babës e hisa e burrit. Shpithuj e rrit e shpithuj ki me shku. A mon qëto mon nuk pëdu miku, se nuk jem dalë që të për mu viktimizu, a më ty me t'kallë dhuqet, para barë të është me trajtu. Ftyra jam sësh në derët. E as ftyra jam sësh në derët. As ftyra jam e sësh në derët. As ftyra jam sësh në derët. As ftyra jam sësh në derët. Të dashur shikues, kaq kishim për këtë javë nga emisioni Udhëve. Për të informuar rreth temave të emisionit, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com. Ne do të jemi Udhëve.